Lior Bega 7 dit pasi doli në këtë jetë u diagnostifikua me sëmundje në kokë dhe zamër. Përshërimin e tij po nevojiten 60.000 euro për të cilat 30.000 janë siguruar nga Ministria e Shëndetësisë. Agonzhini Potoku ka nisur aksionin për grumbullim të 30.000 eurove në sheshin e Ferizajt. Ai shpreson se brenda 48 orëve do të arrihet qëllime. Lior Bega është një djalë që i sa po lindur, tashmë i ka 10 ditë jetë dhe ka sprovu zotë të jetë me smundje në kokë dhe në zamër, këtu dhe smundje janë hetuar pas lindjes, dhe tashme pas kërkesës familjare gjithë atyre njëzve që më kanë bo thire me dalë në shesh, ne jemi sot këtu, për të arritur shumë në nevojshme që dohet ati për shërem, a i do të niset për Turqi, i do në 30.000 euro tiket, pasi që shumë në tjetër kanë buluar ministria, ndikon 30.000 euro të tjera, nëse këtu të bashkë me familjare të ti, jemi që para shtetare Ferizajs të kërkujme edhe njëherë që t'jenë solidar, sigur shumë herë tjera edhe qindra e që kanë të reguar shpitin e tyre oman, që kjo shumë të arrijet, nuk e di sakt, për mes nga ato që kemi gjenë legari bankore, punët po shkojnë shumë mirë, shumë edhe në shesh, nëse punë shkojnë mirë, bëse që do të mbyllet mrami, nëse jo, në do t'jemi edhe nesër për të përfundoj. Po kjo aksion nuk bëse që do të gjatë ma shumë se 48 orë. Nga që për një orë do të grumbullohen 1.000 euro. Familja po shpreson se qytetarët Ferizajas do t'i ndihmojnë për ta mundësuar shërimin e Liorit. Ky rast na ka trëndit kogja si shumë, është fëmija i pori i fitimit edhe ordës. Shuma që nevojitet është ofert 60.000 euro, 30.000 euro i financojnë shteti, po me donacionin e gjithve qytetarëve në marë familjes i falenderoj gjithë që janë kanë në ndihmojnë perfekt është duke shku. Qytetarët mund të ofrojnë ndihmën e tyre përmes xhirollogarisë ose direkt duke takuar organizatorët e aksionet.